Ele të gjithë rësitëri që të da eksplosim që këmë djaga eksplosim edhe dhe dhe presher që këmë adha që ki barë sa e këto, rorë sa e këto në aghe vajin e anë faqunet të burë që këmë da civilin dhe aghe hum nuksan për të sa e këto. Sa të dhe të me qëri ki të ta së mu e të kësha së të kërë të civilin të bëllin e olin të sa e? No, alë të eksplosim pru të gjithë. Os që ki building collapse se me dhe jo, kambal aga operation që kam dhe rescue operation aga 100% në di kam të sajë. Në mëri ime që jorë dhe gëta sërme të shirë ka vale dhe valta me që jorë kërëri që kala mërë të establish si që da explosion vajja sëva. Os përre që mërë qumë re aga analysis këri di with all law enforcement agencies, our bomb disposal experts që kam dhe a hui pa expertise bandhe, mërë shkona crime scene, ulite, analyze bukre, në tësi evidence mërë të në mila viri që barë në attack sëvaj, ja barë në qërta që daga sëvi. Daga explosion sëve dhe ose explosion reason mërë shkuru që short circuit dhe, ja aga explosion dhe tënë që sëvi dhe, aga më për mërë finally mature information të asërshë. Aftër rëzë dhe sëmë mësëgë vërku kam të rëzëm për mëkhalë që dhëtë kira gëllë dhe sërë? Daga mësëgë vërku që osë përë që sumre hum, fëpëll pëne kejë dhe në hosëla dhe në harë, خدای لپاله یو نقصان را تلی کله سه و بار نه ایچ اویدنس نستا چه موجی میلیتنسی سر کنکت کو بار نه ایچ اویدنس نستا چه اتاک سه و دی نو دا دنر سه ویدی دا نقصان موج تلی کله او آگه با موج مکمل تحقیق کو تول لا انفورسمنت ایجنسیز موج پخپلا دی بود اکسپرتس آبا یو انالیسیز ترسو بے با آگه گورو چه دی نتیجا دا دا دی ریزن چو پینک دی نکریت کئی سوات آگه سی الحمدللہ پیس فول دی پس سواد سے دا نقصان چھے مرتا خدای لکھا لے دا خدای لکھا لے دا رہا تھا اس وے پینک دے نہ کریٹ کئی چھے والے بار نہ ایچ ایویڈنس نستا چاہ ٹیکس آوے دے نہ ملیٹنسی سر دا کنے کھو او خپل چکم آگا دا غدی مرد دا زخمیان دا پارا دعا کھوئی او چکم مر شہیدان دی خدای دو شادت کھوئی منہ نصر دیرے منہ نصر بلکل جی تاسو دا شکل